Arben Ristani tregon pse gaboi Pasha me shkarkimin e Berishës dhe Nokës. Demokrati Arben Ristani thotë se kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Pasha ka gabuar me vendimet e tij për të përjashtuar Sali Berishën dhe shkarkuar Flamur Nokën. Sipas tij, Basha mund të nxjerrë urdhra dhe udhëzime, por jo të marrë vendime. Partia Demokratike ka si organe vendimarse vetë organet kolegjale, shkruan ai ndër të tjera. Postimi i plot. Akoma dëgjoj politikan dhe komentues të thonë se Vulhumburi nuk ka shkelur as një nen të statusit kur ka vendosur përjashtimin e deputetit Zotit Berisha, apo dhe së fundmi kur vendosi shkarkimin e Zotit Noka nga pozicioni në komisionin parlamentar, dhe paralajmërimin për përjashtimin e tij nga grupi parlamentar. Të nderuar të interesuar, së pari Partia Demokratike ka si organe vendimarse vetëm organet kolegjale. Organet monokratike, duke nisur nga Vulhumburi dhe të tjerë, mund të nxjerrin urdhra ose udhëzime, pra jo vendime në bazë dhe zbatim të vendimeve të organeve kolegjale, pra është e qartë të nderuar se Vulhumburi nuk ka të drejtë statutore të marrë vendim. Së dyti jeni të lutur, kushdo që është interesuar të kërkoj një kopje të shkruar të këtyre vendimeve. Bëjeni këtë kërkim që të bindeni që nuk ka vendim të shkruar për këtë çështje. Së treti, nëse ndokush kërkon të bëjë një ankesë kundër vendimit të shpallur, por të pashkruar të Vulhumburit ose ndokush kërkon një interpretim të statusit të partisë, ju lutemi. Keni parasysh se në PD, sipas statusit ekziston një komision apelimi me zonjën Acka në krye, por pa antar. Pra zonja Acka me një urit e thelluara juridike që besoj i ka derisa ka pranuar të detyrë, dhe me eksperiencën për ta analizuar dhe interpretuar norma ligjore në mungesë dhe të antarve të gjykatës së partisë, mund të supozonim se do e zgjidhte këtë çështje, në rast se Vulhumburi do artonte një dokument me firmë dhe me vulë. Ka të tjerë politikanë apo komentues që thonë se vendimin Vulhumburi nuk e ka marrë në tërësinë e rregullave partiake, por në të atyre parlamentareve. Nuk ka dhe nuk mund të ketë një rregull parlamentar që jep të drejtë kujt të qoftë që me vendimin personal të vendosë mbi të drejtat e dikujt tjetër. Pra një antar i grupit parlamentar nuk mund të marrë vendim të caktojë me detyrë ose të shkarkojë nga detyra ose të përjashtojë nga grupi një antar tjetër. Përfundimisht, Vulhumburi ka shkelur rregullat, të cilat së bashku kemi vendosur t'i zbatojmë. Deviza e Vulhumburit mu bëhej qartë kur mësova ngjarjen e mposhtme. Në një bisedë me disa kolegë, Vulhumburi u thoshte bashkëbiseduesve: "Mami më ka thënë që mos dëgjoj se ç'thon, por hec përpara." Ndërkohë që ai ecën përpara dhe kort çka mbjell, ne të tjerë të zbatojmë ato rregulla që kemi rënë dakord se besoj do na dal për hajër. Kush ka ndonjë paqartësi leti hedhi një sy statusit të Partisë Demokratike dhe rregullore së kuvendit.